Brenda një kohë të shkurtër pritet të nisë në Shqipëri zbatimi i projektit Smart City për rritjen e sigurisë publike në vend dhe parandalimin e aksidenteve rrugore në akset kryesore kombëtare. Ministri Brendshëm Daulant Balla së bashku me drejtues të lartë të policisë së shtetit ndoqën një prezantim nga përfaqësuesit e Emirateve të Bashkuara Arabe të projektit përfundimtar Smart City. Projekti do të shtrihet në 20 qytetet kryesore në vend dhe zona turistike me më shumë vizitor. Projekti parashikon shtrirjen e kamerave të sigurisë, kamerave për leximin automatik të targave të automjeteve të ndërlidhura mes tyre, nëpërmjet të cilave do të realizohet monitorimi dhe identifikimi në kohë reale i mjeteve që qarkullojnë në akset rrugore të cilësuara me interes prioritar për policinë, si dhe në pikat kufitare. Kamerat inteligjente me rezolucion të lartë funksionojnë edhe në audio dhe mundësojnë pamje të qarta edhe për personat e dyshuar që lëvizin në këmbë apo dhe me automjete. Projekti për monitorimin me kamera inteligjente të 20 qyteteve do të kushtojë në total 60 milion euro, ku një pjesë e konsiderueshme e vlerës do të mundësohet nga Emiratet e Bashkuara Arabe.